Përmbytjeve që vinë çdo vit nga lumi i Tiranës duket se po u vjen fundi. Projekti për rehabilitimin e lumit ka arritur në 90% të punimeve, çka do të thotë se ky dimër do t'i gjej banorët që jetojnë për gjatë tim më të sigurt nga përmbytjet. Kreu bashkisë Erjon Velia inspektoi punimet për këtë projekt. Ne kemi avancuar me projektin, jemi deri në 90% rehabilitimi total të lumit të Tiranës. Kjo do të thotë që shmangim përmbytje masive të tipit që ne pam në Maqedoni dhe në Shkup. Megjithatë, nuk kemi 100% aty. Në pjesën e mbetur ne kemi disa problematika me banorë që kanë uzurpuar shtratin e lumit dhe që në fakt ata janë të parët që rrezikojnë. Bashkia e Tiranës i ka ofruar dy mundësi banimi komunitetit rom që jeton pranë lumit, të cilët duhet largohen prej andej ose të akomodohen pranë qendrës tranzitore të emergjencave ose të pranojnë bonusin e qeras mujore. Bashkia sot ka miratuar bonuset e qerave, pra qera që kompenson zhvendosjen e tyre në një banesë që e zgjedhin ata vetë, si dhe kemi përcaktuar repartin ushtarak në Shkos, që me emergjencë do të rehabilitohet, që përpara se të na vinë shirat e vjeshtës, i gjithë komunitetit të transferohet aty në banesa shumë më të mira se sa barakët që kanë. Lumi i Tiranës shtrihet në një gjatësi për 7.4 kilometrash, duke filluar që nga ura e Kamzës e deri tek ura e Brarit. Ky projekt parashikon rehabilitimin e brigjeve të tij.